Shpërsia dhe bukuria e bjeshëve të nemënë e mbështjellë me njetis të holë misteri në pejsazhet e saj prallore. Pashtu I rritu në këto pejsazhet e gurta, në këto kushtjellën e të cilat u skalit me mjeshtri fjala dhe mendimi filozofik për jetën, për dashurinë dhe armërinë. Të gjitha këto lanë gjurmë të thella në krijimin e individualitetit të Asimit, jo vetëm si njeri, por edhe si krijues. Prandaj gjatë gjithë jetës e tij u shqua me këto tipare që I trashëgoi edhe nga tiparet. Babaj Sokoli e pakzoj Asim dhe që atëhera I pandete që I biri të bëhe I shkahte I ditur si Asim Bokshi. Familia Lokaj shquhej me një individualitet e theksuar krenarie, edhe Asimi ishte deg e këti lisi që u bëri balë fortunave. Bukuria e ashpër e bjeshve të nemuna inspiroj të marë rrugën e artit. Kjo bukuri e përgaditi që të trokas pa drojtje dhe të hyj me guxim në misterin e artit. Filloj nga baba Jasimi, Sokoli, Hoxha Jasimi, Zeqa, Hoxha Jasimi, Sulejmani. Ne, që në fëmini, e kishim një prirje për Bizatin. Nuk e dinim asë vetë se qëfar vlerë e ka, jo? Se s'dinim që do të më thonë akë, e këtu, si që dinim e gjithë popullë shqiptarë, se si ishte gjenja jo në tërë, arsimore, që s'dinim është ka do të galerinë, që të muzeje, gjithë ato, po ne, nga përëndia, në ishte dhona, jo farë dhënë ti. Kjo, kalojnë pastaj, edhe të këfmi. Fmi të e vlatë, së kolit, gjarës, si sash, të gjithë vizatonin se cilin ma mirë, se shojnë, po vetëm tre, u morën direkt me vajza madhe me pikturë, edhe është arsimtare, artit figurativ në vitim, ndërsa këta dy skulpturë, gjatë jetës së tyne, qofë studenteske, qofë pastaj, masi e kryjnë akademinë, patën rast të punojnë aty këtu në një figurë nga personalitetet tona historiko-kulturore, shkencore e tjera. Po mirisht, Asimin e vlugun e krimtarisë ti, në moshën 50 vjeqare, nga vdeqë. Kështu që të gjitha planet, të gjitha andrat, të gjitha to që kishte dëshirë, ti realizoj ngellen vetëm si ide me të cilën e mori me veti në varë. Me sukses të shkëlqyrë mbaroj shkollën e mesme të artit në Pej. Asimin e kisha shok klasë, e kisha fat një pjesë trinis të kaluj me Asimin, për ndryshe kom kujtime shumë të mira për Asimin. Asimi për mu ka qenë një shok vërtet I mrekullueshëm, përveç tjerash a I ka ditë me të gjetë dhe në kona më të shira. Mu kalon për shtypje përveç asaj anës kolegiale, të ky kalon për shtypje shumë të mirë talenti ti, thjesht Asimi ka qenë një nxans në atë kohë, ka qenë mrekullueshëm edhe talenti I shkëlqyeshëm. Si shok, unë kam vërtet, kam çka me thonë për to, pëse ajë nuk ka ditë asnjëherë të gjejë fjalë të këqija, po në ndonjë mënyrë të di të ofendoj njërin për kolegëve, për shokëve, shtu që vërtet unë kam shpesh edhe kam mendu edhe me këtë rast e kisha me thonë se unë kam pas fat të isha në gjenerat në Asim. Me 1977 në Prishtinë kreu Akademinë e Arteve Figurative Dega Skulpturës, ishte studenti brezit e parë të këtij fakulteti dhe një herë njëri ndër skulptorët më të talentuar që nxori ky institucion. Për Asim Lokaj kisha folur me kaçi, veçse ai ka qenë një student në studentët më të dalluar e Akademinë e Arteve. Asimi kryesisht si student është marrë me trajtimin e portretit.
atë e ka përpiluar me pikri, me saksi, do të se ka përpiluar me një formë shumë analitike. Pra, portreti i tij ka qenë analitik. Mund të veçoja punimin e tij duart, të cilat simbolizojnë dhe me një mënyrë mjaft të fuqishme paraqesin një realitet dhe një unitet me bashkimin e dy duarve të cilat janë shumuar shumë lart si te ne, po ashtu edhe në Shqipëri. Po edhe akoma gjithë atje në Shqipëri. Asimi është një humbje e madhe për ne, i cili ka vdekur shumë i ri, me qenë se ka qenë një krijues shumë premtues që ka premtuar shumë për brezat tonë edhe të ardhmen. Ajo është pra një humbje shumë e madhe për ne. Ka qenë një krijues i veçantë, një krijues një realist i fortë, që neve na mungojnë të tillë, të cilët sot kishim qenë shumë të mirë se ardhen të realizojnë shumë përmendore dhe statuja që janë të nevojshme. Një kohë punoj profesor i artit në gjimnazin e Vitis. Ishte antar i Shoqatës së Artistëve Figurativ të Kosovës që nga viti 1977 mori pjesë në shumë ekspozita kolektive. Rallëherë identifikohen krijuesi me veprën, tek Asimi po. Çfarë ishte në jetë të tillë kishte edhe veprën. Portreti ishte dashuria dhe vokacioni i tij krijues, por jo vetëm ai. Është vështirë të flitit në orisht për një krijues të mirëfillt, edhe më vështirë nëse atë e ke njohur, sikur që e kam njohur unë Asim Lokaj. Asimi nuk ishte iluzione që është skulptori i madh, ama nuk e konsideronte veten aq marginal sa të mos mund të ligjëroj në fakultetin e artëve ku dhe synonte. Mirë po, ne nuk jemi popull i madh sikur që janë për shembull gjermanët, të cilët e angazhuan Nietzschen për të ligjëruar në katedrën e filologjisë me disa punime të botura, në sa të cilëve madje edhe i dhanë titullin e doktorit. Asim Lokaj ishte njëri modest, fjalë pak e punë shumë. Ishte katandisur për portretin, por jo për çfarë do lloj portreti, por për portretin e martirëve, e heronjve kombëtarë. Interesant është shumë karakteristik një moment të portreti Asimit. Është quna i stëte përmi balin, si kur dishon të nxjetë të këtërë atë energji intelektuale me cilin disponojnë këta heronjë, këto portrete. Është një knasi e veçantë që sot i shoh këto punime, megjithëse s'kam pas rast gjithë ta shoh kështu të grumbulluara. Më pasionon puna e Asim Lokajt. I nderuari Asim Lokaj ka bërë një punë posaçme, veçanërisht në qoftë se marrëm i shiqojmë bebzat e synit, cilat për sfajtë rishojmë në këtë njënë, megjithëse si jam skulptore, mirë po vërtet shihet mjeshtria e ti, dhe më thënë zanati i ti, porosia e ti, që është e veçantë dhe shumë dëm i madh i shkan sot e mos marrë gjithë ne ta respektojmë një njerëz siç ka qenë ky, një krijues të fortë i cili na materializon, i cili na madhron gjithë neve të tjerëve, se po që si nuk i kemi këtë lloj krijimtarie, edhe këta njerëz na do të ishim shumë të varfër. Asim Lokaj besoj që përveç se e madhron artin shqiptar, mu i me thonë që është shembull edhe duhet të jetë shembull për shumë krijues të ardhshëm. Dhe mu i marrë shembull për veçimin edhe punën e ti që ai e banë po në një skulpturë. Mirë po edhe ai që ka njoftë Asim Lokaj, me gjithëse unë pak e kom njoftë, mirë po ato momentet që kom nejë me ta, vërtet ka qenë një njeri me vizion të fort, me një, ka qenë edhe një njeri vërtet shqiptar, kështu jo në atë kuptimin e botës shqiptari intelektual, me një intelekt të veçantë,
kështu që në thras gjithë njerëzit cilët e donë kulturën shqiptare që vërtet të nderojnë këtë ekspozit dhe shumë që është bërë këtë ekspozit, që bërë kjo ekspozit në Galerinë e Arteve. Kështu që respekt punës ti, ta shëtutje.